Duke u thirrë në ato, se lëshonja në vendin trive, na po bojmë eksperimente. Nuk du të nënçmoj dhe të përçmoj një urin dhe dijen që e kanë tritë dhe trejat e Kosovës. Për kundrazi, jam shumë krenore dhe mburëm me se cilin që sot është i sukses shumë Kosovë, me se cilin që mundohet bëjë diçka të mirë për vendin. Por në politikë nuk ka me talshu vendin dikush. Në shtetet kapitaliste nuk talshon vendin kërkush. Ti du të me punu shumë, më angazhu shumë që me fitu pozitën ku ti e ki. Unë prej politikës kisha dalë kur do t'jem kulmin e politikës. Muj me dalë edhe sot prej politikës. Nuk mendoj që duhet me jetu për politikën. Politikën e shoh si një periudhë ku unë jam në shërbim dhe aty në qytetarëve që ata më kanë votu për të shty politikat për para, politikat e që interferojnë drejt për drejt njëtën e tyre. Duke thonë vetëm një gjo, duke pa politikën krejt zi, duke pa politikën krejt keq, duke mos identifiku gjonat e mira që ka ndonë në këtë vend, ne po e konsumojmë komplet energjin tonë të vlefshme duke u merë me gjërat të cilat nuk po mund të i kalohet, sikur që ishte rasti i këpucës që veç e përmende. Ne nuk po kemi hapsire dhe mundësi që ne të meremi me gjona konkrete, me gjona që e prekun direkt jetën e qytetarve. Ne, për shemë, nuk merët kërkush prej neve sot, kur ti denë në një stacion të autobusa, qofë në Fush Kosovë, qofë në Prishtinë, nuk e ki një letër A4, ku shkru në rari se kur vjen autobusi dhe në cilin destinacion shkon. Nuk e merë kërkush për si për që denë stacion të autobusit, nuk e ki një ullëse. Pse për i përmeni këto gjona? Për i përmeni se janë gjonat vogla që mundem i mbosë se cili. Edhe me cilat balafaquet se cili qyretar në Kosovë. Kemi shumë problemet mdoja në arsim. Kemi shumë problemet mdoja në infrastrukturë, në lagjen ku banoj unë. Është merë i ka ndodhë aty. Ata njerëz une nuk e di si kanë atë shumë durim me pa me qka balafaqohen zdo ditë. Shëndetit ty në kërcnoj zdo ditë nga plurin, nga zhurmat. Nuk ka ka kalon një non me karrocën e fëmijëve. Është e të mersh me lagja ku banoj unë në rrugën marën feca. Në fakt, kjo është arsua pëse faktikisht merëm me politikën, sepse ka qenë pikrisht politika që ka qenë dosht me i bo këto ndryshime për këto 20 vjet që të bërjet Kosovë. Pra ndaj po thamë, sepse ne i duhet mu merë me tema, jo është kjo flamuri jonë, njës është kjo flamuri jonë. Na deshëm s'deshëm, se cilit na flanë neve flamuri komtarë në shpirtë. Por unë krenona me flamurin në Kosovarë. Me flamurin i cili po lartësohet nga djemë dhe vajzat rejat Kosovës në pjedestal. Dhe ne du të përpërnojmë se cili në atë aspekt. Dhe pse duhet na të hargjojmë dhe sot energji, se cilin flamur duhet të abartëm. A jemi ne me plisat, a jemi ne me dardanet. Pse duhet bojmë kësi ndasi, pse duhet bojmë kësi prerje. Ne duhet politikani nuk guxon të reflektojnë në këtë mënyrë. Politikani duhet të kryjë punën e vetë, ku do që është. Qytetartë, letë hjekën pak prej rjetëve socialis. Po ta thame që dhe një gjo. Në lagjen, pra po këthejnë në lagjen ku më banojnë Prishtinë. Kur ishe, kur thrasin në Facebook për me protestu për pak natësi që ndodhin aty, ti ishe 1000 komente që janë aty. Ishe 2-3000 lajka që i bojnë aty dhe mbështesin i denë. Po kur dalin protesti ki 20 vetë, nuk e trem baskant me 20 vetë. Dhe duhet t'jem aktiv ku do që jemi. Edhe në shpi, edhe në lagje, edhe në gjdo komunitet ku jemi duhet jemi aktiv dhe të kërkojmë llogari dhe përgjithsi. Mos kaloj kritika për politikanin vetëm si talje, fyrje dhe përqeshje. Ti thrasin politikan në llogari. Dhe unë jam e gatshme t'jap llogari para se cilit qytetarët Republikës Kosovës shka do që kërkon nga ona ime. Atë që unë e kam në përshkrimin e detyra si deputetë dhe në përgjithsi që unë kam. E përmend e flamurin, ndarjen e popullit që është tjenë komtare. A është kjo një mesaj për zotri Kurtin? Kjo është mesaj për se cilin. Për se cilin politikan, nuk guxon politikanit të ndaj qytetar në të bardhe të zi. Në katë ndarë e qytetar. Në të shkolluar e në primitiv. Sepse politikani përfaqëson të gjithë. Kryeministri vendit është kryeminister i se cilit. Është kryeminister edhe i pozitës edhe i opozitës. E përfason shtetin e Kosovës. Dhe para se të merët me këto gjona, ai duhet punoj për se cilin qytetar. Nuk duhet bojmë dalime.
ne mund bëjmë politikën tonë mrena për mrena kuvendit, por ne nuk guxojmë dallimet që ne kemi në kuvend me nxit urrëtie, me nxit dhunë. Fatkeqësisht po ndodh vitet e fundit në Kosovë. Asnjëherë realisht nuk e keni shpreh ta quaj admirimin ose përkrojen që keni ndaj zotrit Thaçit dhe zotrit Veselit që